got some vacation time. You and your girlfriend too bad mind. Kujdesi për pamjen estetike është një gjë mjaft e rëndësishme, sidomos kur bëhet fjalë për femrat. Sot, çdo femër ka nevojë që të ketë një përkujdesje profesionale, sidomos kur kemi një rast special apo festa të ndryshme. Si në çdo vend të botës, edhe në vendin tonë ka mjaft studio të bukurisë, të cilat ofrojnë shërbime të ndryshme estetike. E tillë është edhe Studio Shpresa, e cila gjendet në kryeqytetin tonë. Studio kjo e cila ofron shumë shërbime estetike të një kualiteti të lartë. Nëse keni kohën e limituar dhe dëshironi që për një kohë të shkurtër të dukeni bukur, duke filluar nga depilimi, grimi e deri tek rregullimi i thonjeve, atëherë mund të drejtoheni tek Studio e Bukurisë Shpresa. Pronarja e kësaj studioje Shpresa Zeynullahu na tregoi në detaje për shërbimet që ofrojnë për klientët. Salonin kam qelë që një vit e pak muj, për ndryshe me këtë punëmirën gjysh që 7 vit e 8, kam punuar edhe me një shkollë për frizera, aty kam dhe në gjëndën estetikës të tyres, për greme për tretmane. Këto ofrojmë shërbime edhe për flok, për grem, grimi profesional, kemi edhe thonjët, mbjelljen e thojve me gel dhe me akrel, kemi edhe depilime, edhe pashto e bëjmë gjyrosjen e trupit me produktet e Tony Moxit. Ajo na tregoj gjithashtu për rezitjen me spray, të cilën kjo qendër e ofron. Studio Shpesa ofron, do me thonë, edhe shërbimin e rezitjes trupit me spray. Rezitja bëhet me një seancë, zgjat dikun për 10 lëmje, në qofë se veç që dhe vazhdon, dëshiron të vazhdon të mandë gjyre, në kemë edhe kremat, cilat e mirëmbajnë edhe ma gjatë se dhe të lëmje. Rezitja po është shëndetshme, do me thonë edhe ushqen dhe kurën, është bio, nuk është as pak efekte ansore, nuk përmbajnë. Ndërsa sa i përket trendit të thonjeve, Shpresa na rrëfej më shumë për tendencat e fundit të ngjyrave, formave e dekorimeve. Look what you put in me through. I never do this to you. Pasi jemi në stinën e dimrit, para festës së fund vitit, para vitit ri, zakonisht trend ka qenë sprinka, cicat, kemi edhe krumin, cilë është tash e sa muaj trend, kështu që kam vendosë për juve dhe për shikuesit, ta aplikojna krumin. Trendet e fundit për vajzat që përkojnë, tek forma e thonit është zakonisht kjo 4 ore me maje. Gjatësia nuk është shumë, ku me ditë sa, në trend, edhe pse para disa vite ka qenë shumë trend gjatësia, tash jo edhe atë shumë. Ndërsa për emisionin ton, Shpresa kishte vendosur që të na demonstroj se si bëhet rregullimi i thonjeve me krom. Kromi është trendi i fundit i zbukurimit të thonjeve, i cili ju jep një hijeshi të bukur thonjeve tan, e cila metodë po preferohet shumë muajve të fundit. Sot për juve kemi vendosur ta bëjmë mbjelljen e thonjeve. Mbjellja bëhet me tipsa, do të thonë mas pari përgatitëm thonën, ja shtym lëkurën, ja japëm formën natyral dhe pastaj vendose tipsa, largohet via dhe fillojna punën, procedurën me gel. Mbjellja kam u bo me krom, do me thonë se kromi është që po kërkohet mas shumë të kove të fundit. Gjyra kam e qenë vjollë se mbëllët, edhe kromi do me thonë e me rachkë. Atë shkët qëmë që tash do të shumë krejtë. And it's slow winding, one time, I need to hold a corner. And it's slow winding. Tipsës, dhe me thonë, duhet kemi kujdes të kajri, se në që fëse bjen me rajt thoni, atëherë, dhe me thonë, këtë gjatja shumë e vogë, shto që duhet kemi kujdes, dhe duhet kemi parasysh, mos me marë rajt thoni. 3-4 javë, ndodhe dhe ma shumë që vazhdojnë, dhe me thonë, bajtja e tipsës, po nuk do këtë edhe shumë estetike, në që fëse kalion edhe javë e 4 ose 5, se rritet thoni natural, rritet gjelli edhe nuk do këtë bukur. Pas aplikimit të tipsa, e kemi bo formën, kemi largu vinë, pas taj vazhdojna me bazën. Baza e bën gjitjen e gjellit mes tonit natural.
you both combine. I don't know why you look so nice. Girl, you're not nice, you're rude. Want me to feel like I'm new. Want me to watch you do you. Don't get you look so nice, but you're not nice, you're rude. Look what you put in me through. Dhe ky është pra rezultati i dekurimit të thonjeve me krom. Ne urojmë të ju kemi ndihmuar në përzgjedhjen se si do t'i zbukuroni thonjet tuaj për t'ju përshtatur trendit të fundit. I need to hold a corner and it's slow.